Ministri i Mbrojtjes së Bosni-Hercegovinës ka ngritur alarmin për tensionet etnike që mund të ndodhin në rajon. Në një intervistë për media serbe, Zukan Helez deklaroi se ka informacione të besueshme se në territorin e vendit po stërviten mercenarë rusë. Sipas tij, me financimin e liderëve të Republikës Srpska janë krijuar disa kampe trajnimi ushtarake, ku marrin pjesë shtetas serb dhe qytetarë me shtetësi si ruse. Kemi informacione nga shërbimet inteligente për kampe stërvitje në teritorin e Republikës Sërbska, janë njërez nga Rusia, janë disa kampe dhe më duhet i them atyre, se ne edhim se ju jeni. I kemi lokalizuar dhe nëse duhet ne mund t'i eliminojma ta. Ne edhim se nga i marrin armët. Ministri Boshniak tha se një e kampeve janë dërtuar në mënyrë ilegale dhe financohen nga Serbia a ju bëri thirje trupave ndërkomptare të Eurofor që të jenë më të angazhuarë në garantimin e stabilitetit të Bosnjës. Republika Serbës është ashtë pjesë e Bosnjë-Herzegovinës, ku jeton komuniteti Serbë, po me president dhe parlament që zgjithet në mënyrë të pavarur nga Bosnja. Lideri Republikës Serbës ka Milorad një politikan i mbështetur gjerësisht nga Beogradi, kërkon bashkimin me Serbinë.